You mean the laptop is now another Russia hoax? Zhurmë pati, por jo ndërhyrje e ofendime. Kështu, debati I fundit presidencial kaloi më mirë se I pari. Sidoqoftë, Joe Biden e Donald Trump nuk I ndalen akuzat për njëri tjetrin. Fillimisht për pandeminë. Demokrati përmendi numërin e të vdekurve, që tha se janë 220.000. E Republikani tha se COVID është problemi krejt botës, dhe shtoi se kjo sëmundje po merr fund në Amerikë. Anyone is responsible for that many deaths. Kushdo që është përgjegjës për kaq shumë vdekje nuk duhet të mbetet si presidenti I Amerikës. Ky burr tha se pandemia do të zhduket verës, por ne jemi pranë futjes në dimër të errët. Vaksina nuk do të jetë gati deri para mesit të vitit të ardhshëm. Nuk mendoj se po hyjmë në një dimër të errët. Ne po e hapim vendin tonë. Ne mësuam, e studiuam dhe e kuptuam këtë smundje. Ne nuk mund ta mbyllim veten në bodrum, siç bën Joe. Ai mbase bëri shumë para dhe mund të mbyllet në bodrum, por njerëzit nuk mund ta bëjnë. As unë si president nuk mund ta bëj. Biden e kritikoi Trumpin për deklaratat se amerikanët duhet të mësohen për pandeminë. People are learning to die with it. Në fakt njerëzit po mësohen të vdesin. Ju njerëz do ta keni një karrige të thatë në tavolinën e kuzhinës mëngjesin tjetër. Ne po vdesim për shkak se ai kurrë nuk tha që Covidi është I rrezikshëm. Në një pikë Trump I tha Bidenit se ka qenë pikërisht ky dhe presidenti Barack Obama që është hyrë të kandidoj për president. Pasi ata nuk bën punë të mirë. Demokrati nuk foli për punën, por për karakterin e tij dhe atë të rivalit. Temë kjo në cilën ai e ka sulmuar shpesh Trumpin. You know who I am. Ju e dini kush jam, ju e dini kush është ai, ju e dini karakterin e ti, ju e dini karakterin tim. Karakteri vendit është në fletat e votimit, karakteri ju në fletat e votimit. Na shikoni mirë të dyve me kujdes. Trump u përgjegj në këtë çështje, duke ja përmendur një si afer të djalit të Joe's, Hunterit, të cilit ju gjet një laptop, ku siç pretendon presidenti në detyrë, ka shumë dëshmi për përfshirje të familjes Biden në punë jo të mira me shumë shtete të botës. Stuff is true about Russia, Ukraine, China. Mufaj, nëse krejt kjo puna me Rusin, Ukrainën, Kinën, Irakun e vendet tjera është e vërtet, atër ai është një politikan I korruptuar. Prandaj Joe, mos më shit si foshnje e pafajshme. Ata po thonë se I politikan I korruptuar, shje pak punën e laptopit të ferit. Biden tha se në këtë temë nuk ka asgjë të vërtetë dhe për të shqetësuar. Pastaj e kritikoi Trumpin për racizëm, ndërsa u bë sikur këtë po ja thot një presidenti të moshëm amerikan që kishte luftuar dallimet mes qytetarëve të këtij vendi. E Trump ia përmendi kundërshtarit të qenit në pushtet një kohë të gjatë dhe miratimin e ligjeve që targetuan kryesisht njerëzit me ngjyrë. Abraham Lincoln here is one of the most racist presidents we've had. Abraham Lincoln, këtu është njëri nga presidentët më racist në historinë tonë moderne. Ai hedh benzinë në secilin zjarr të freskët. Ai ka thënë se do t'i hedh qafe dhunuesit meksikan. Ai ndaloi muslimanët sepse janë musliman. You have done nothing other than the crime. Ti nuk e bërë gjë pos ligjit për krimin, që dërgoi 10 amerikanë me ngjyrë në burg. Ata ta mbajnë në mend këtë dhe gjithmonë do të të kujtojnë sa keq që ke trajtuar. Debati vazhdoi me temën e taksave. Presidenti në detyru akuzua se nuk pagoj në Amerikë, ndërsa në Kinë po, ndërsa o përgjigj duke thënë se I ka dhënë miliona shtetet e ti. I have not taken a penny from any foreign source ever. Unë asnjëherë në jetën time nuk kam marr as edhe një cent nga burimet e huaja. Ne mësuam se ky president pagoi 50 herë taksa në Kinë, ka një llogari sekrete bankare në Kinë, bën biznes me Kinën dhe në fakt po më flet mua për para. Unë I kam deklaruar taksat e mia që 22 vjet me radhë. Ti nuk I ke deklaruar asnjë vet. Çfarë po fshi? I kam parapaguar miliona e miliona dollar taksa. Kjo është e para. E dyta, unë nuk fitoj para nga Kina, ti bën. Unë nuk bëj para nga Ukraina, ti bën. Unë nuk bëj para nga Rusia. Në debatin e së premtës, u prek edhe politika e jashtme. Trumpit ju tha se rehabilitoj liderin e Koreas Veriore. Biden mori si përgjigje komentin se pas bisedimeve me Pyongyangun, Amerika është më e qetë dhe më e sigurt. He's legitimized North Korea. Ai legjitimoi Korenë Veriore. Ai na flet për shokun e tij të mirë, I cili është një keqbërës, dhe na flet se si ne qenë kemi të mirë. Dhe ata kanë raketa shumë të fuqishme për të arritur deri në territoret e Amerikës. You know what, North Korea? Ai diçka. Ne nuk jemi në luftë me Korenë Veriore. Kemi raporte të mira. E dini, të kesh raporte të mira me lider nga shtete tjera është gjë e mirë. Good relationship with Hitler. Kjo është sikur të thuash se ne kishim raporte goxha të mira me Hitlerin para se ai të pushtonte Evropën dhe pjesën tjetër të botës. Të lutem. And have a great night. Thank you. Një debat të radhës si ky mes Biden e Trump nuk do të ketë më.
Dere më 3 nëntor, kur është dita finale e votimeve, ata do të balafaqohen me njëri tjetrin në distancë, nga tubimet parazgjedhore, intervistat mediatike dhe rrjetet sociale.